Të dashurit e mi vëllezër dhe motra, po mundohemi që në çdo xhuma të sjellim diç që është e dobishme për neve, për lokalitetin tonë, për vendin tonë dhe për masën në përgjithësi. Po mundohemi të sjellim diç që neve për çdo ditë na hyn në punë, për çdo ditë ne mirremi me të, me dashje apo pa dashje. Për çdo ditë neve e kemi pjesë të jetës, pjesë të angazhimit dhe gjithmonë lutemi që të jemi shëndosh e mirë dhe të njëjtën kohë ta bojmë një jetë sa më të lumtur, sa më të qetë, sa më të dinjitetshme. Të dashurit e mi vëllezër dhe motra, duke e pa realitetin dhe gjendjen nëpër familjet e tona, që po ka plasaritje, mosmarrëveshje, dashakeqësi, dhunë, rrahje, therrje, mbytje, shkurorëzime, nga më të ndryshmet. E pamë të arsyeshme që neve të flasmi në këtë drejtim, edhe pse kemi folë shumë shpeshherë, kemi trajtu tema të këtilla shumë herë, mirëpo nuk janë të pakta. Temat e këtilla duhet me u shtjellu, temat e tilla duhen me u diskutu nëpër xhamitë e tona, nëpër shkollat e tona, nëpër tryeza të ndryshme, nëpër konferenca të ndryshme, temat e këtilla neve duhemi me i trajtu që sado pak me ndiku dhe me e rujt shoqërinë tonë që e dojmë. E kemi nerv, e kemi në palcë, e kemi dashuri, e kemi identitet, e kemi krenari dhe dëshirojmë që këtë popull, këtë umet ta shohmi për çdo ditë mirë e ma mirë. Të dashurit e mi, temat e këtilla nuk kanë qenë aktuale në popullin tonë, sepse në popullin tonë nuk janë ndëgjuan rrahje, therrje, vrasje të bashkëshortës apo bashkëshortja të bashkëshortit, nuk janë diskutu mosrespekti i vajzës, mosdhonja e hakut asaj, nuk janë diskutu, kanë qenë shumë të çmueshme. Kanë qenë shumë të ngritura. Neve po dëshirojmë që këtë institucion familjar, ashtu qysh e kemi pas të mirë, po dëshirojmë ta forcojmë edhe ta kemi edhe më të mirë. Të dashurit e mi, neve e shtrojmë një pyetje sot, pse ka urrejtje nëpër familjet e tona sot? Pse nuk ka qetësi? Pse nuk ka rahati? Pse nuk flet bashkëshorti me bashkëshortën? Pse nuk flet vjerri me rejën, reja me vjerrën? Pse nuk flasin vajzat me prind, me kunata, me gjëra, do të thotë ngjajshme? Çka ndodhi që aq shumë u plasarit dhe u zgjeru, do të thotë ky, ky problem tek ne? Të dashurit e mi, ulemaja na i sjellin tri arsye pse ekzistojnë sot urrejtjet në familje. Na i sjellin tri arsye. Arsyeja e parë thotë nuk është bërë përzgjedhja adekuate. Në atë moment kur filloi duke mos i përfill kriteret familjare në përzgjedhjen e bashkëshortës apo të bashkëshortit, kanë filluan plasaritjet nëpër familjet tona. Në atë moment kur kemi ardhë në një shkallë ku prindi nuk pytet për bashkëshorte që djali është duke e përzgjedh dikën. Kur nana baba nuk pyten, kur nuk përfillen kërkesat e tyre, ka ardhë do thotë kjo gjë që jemi në një kulminacion të degradimit familjar. Të dashurit e mi, nuk është bërë përzgjedhja adekuate. Ky i ri apo kjo e re e ka bo një lidhje të ngutur, të shpejtë, me emocione, duke mos e kujtu të ardhmen. duke mos e ditë se çka të bjen kjo nesër e pasnesër, pas një jave e pas një vitit. Ky është ngut, e ka mashtruen ana vizuele e saj, e ka mashtru makiazhi i saj, e ka mashtru fasadimi i saj, e ka mashtruen vizllima e saj, dhe për këtë arsye ka fillu do thotë përçarja nëpër disa familje tek ne. Të dashurit e mi, kur ka fillu do thotë prind, prindi, me i thonë se kjo është përzgjedhje e ime, edhe une çka du bëj dhe ka du unë e marr, ka fillu do thotë kjo plasaritje. Atëherë kur prindi i ka diskutu me djalin, bir, kjo është për ty dhe është për familjen tonë. Pse? Se kjo ka një babë shumë të mirë, ka një nonë shumë edukative. Kjo vajzë ka vëllezër shumë të nderum, ka motra, gjysh e gjyshe shumë të respektum. Kjo do të jetë pjesë e familjes tonë që do t'ia shton jeshinë, gëzimin, bereqetin familjes tonë. Po në atë moment kur fëmiu i thotë babës, babë, kjo është përzgjedhja ime, unë jam te marrë për veti, nuk jam te marrën për tyje, atëherë do thotë mas një viti apo ma pak se një vit, po e shohmi shkurorëzimin, po e shohmi ndarjen, po e shohmi mallkimin, po e shohmi nervozizmin, po e shohmi ofendimin, po e shohmi prishjet e dy familjeve, me idhnime nga më të ndryshme, të dashurit e mi që populli jonë nuk i ka dash dhe nuk i don kurrnjëherë me ekzistu gjëra të tilla. Të dashurit e mi, ky din i jonë i çmuar dhe kjo kulturë e jonë shqiptare shumë e nderume, ka pas traditë dhe i ka thonën këtij bashkëshorti të ri, ti derisa t'i thush po asaj vajze, apo ti vajzë derisa t'i thush poën e fundit me pëlqimin e familjes, Këtij djalit ti duhesh me ditë për njëri tjetrin gjithçka edhe notat në klasën e parë çfarë i ka pas ti duhesh me ditën. Në atë moment kur të bëhet lidhja emocionale, ku pyte be ti, ma ka livdu një shok, shumë i kish pëlqy atij shokit. Por ati ku me ditë për çka i ka pëlqyen? Ha? Ku me ditë për çka i ka pëlqyen? A i ka pëlqy familjes tone? A je dakortu ti për të ardhmen? A i ke tregu për familjen tone? Të dashurit e mi sot njëherë një farë bashkëjetese. Kjo është bashkëshkatërresë. Tani ma vonë një fejesë. Gjithë ditën shëtitën, folin telefon ka 24 orë, në internet, online, vazhdimisht, në ditën e parë kur ta bjen te shpia prishen. Për çka? S'po m'i qet babës kafe. Nuk po ma përshëndet babën. Më fal, ti a i ke treguën kësaj që baba jem, nona jeme, dojnë kafen e mëngjesit m'ja qitën. Thojnë, mirëmëngjesi, a mun u zgjove, a ke mujt, a ke nevojë për ndihmën time, a i ke... Ja, hoxhë, qysh mër ti që 6 vjet je i lidh, edhe kurrnjëherë nuk i ke bisedu këto tema, o, është po kena pas tema tjera me na me diskutu. Kalun ato temat e tjera, tash tema kryesore, aktuale, e vetmja që të duhet, është knaqësia, është do thot uniteti, është formimi, është krijimi i familjes, është respekti ndërfamiljar. Ku mbetën këto? Të pathona, të padiskutume, para se me dhonën fjalën kryesore. Urrejtja është si shkaktar, po thojnë ulemaja, e para, lidhja jo apo përzgjedhja jo adekuate e bashkëshortës apo të asaj të bashkëshortit. E para, të dashurit e mi, kur nuk ka mirëkuptim në mes anëtarëve të familjes, janë shkaktare disa gjëra tjera. Cila është që e sjell jo mirëkuptimin ndërfamiljar? E para, po thojnë ulemaja, Një edukatë jo e mirë ndaj fëmijëve. Kur fëmi, kur familjet e tona bëhen kazerma ushtarake, ti ngritu, ti fol, ti mos fol, duke mos e ndëgjuan mendimin e njëri tjetrit, atëherë do thotë vijnë plasaritjet në familje. Ku ka komunikim, ku ka bashkëveprim të ndërsjelltë, ku ndëgjohet zëri i njëri tjetrit, kur shoshiten temat e adoleshentëve dhe kërkesat e familjarëve e të fëmijëve, atëherë ka me pas një jetë shumë ma të lumtur dhe ma të mirë dhe ma të qetë. Kjo e para. E dyta të dashurit e mi, kur ju jipet haku sikur djalit, sikur vajzës. Te ne, që shumë herë e kam diskutu këtë teme, po kam dëshirë edhe në këtë xhuma me e diskutuen, te ne shumë nderohet edhe çmohet gjinia mashkullore. Dhe zatën deri frikë e kemi pasën kur të lind Zoti, kur të falë Zoti djalë me qitë pushke mos m'u nalë kurrë. Për vajzë e mshel derën mos me ardh kërkush hiç me uruen. Hmm? Sepse gjuhën e muskujve e don. Vetëm djali mue ma kthen identitetin e ma run pasuninë e ma përtrin familjen e pse se menon ky 100 vjet. Mos meno, mor mat. Meno për momentin, meno për kohën, kënaqu me familjen, sikur djali, sikur vajza, islami nuk i dallon këto, absolutisht nuk i dallon, përveç se i Nxjerr në pah gjithmonë gjininë femërore, i ka lavdru ata prind që fëmijën e parë i ka e kanë vajzë, i ka lavdru ata prind që i kanë një vajzë e dy vajzë e tri vajza dhe ju ka thonë xhennetin e keni të sigurt, hm? I ka lavdru shumë ata prind se vajza është për, për shpirtin e nanës dhe për shpirtin e babës, është qetësia, harmonia, lumturia, ombrella, bashkimi, humanizmi, gjithçka përmes vajzës Zoti t'sjell bereqet ty në shtëpinë tone. E ka lavdru i madhi Allah i kufsh m'i fal shumë gjininë femërore. Por te na, kur ndahen familjarët, kur ndahet pasunia, ju ndahet vetëm djalit, nuk ju ndahet vajzës. Këtu a problemi kyç të dashurit e mi. Ky dini jonë i çmuar para 1441 vitit na ka urdhnu, urdhër ka thonë, kur ta ndajsh pasuninë me ja dhonë hakun pasunisë edhe vajzës. Këtu flitet edhe gjithmonë është Turp ajo vajzë e cila e merr pasuninë te baba. O dashurit e mi, ti je fetar. Unë s'pi flas atij që nuk është fetar. Unë ty jam tu të folë që je fetar. Ti, ti je i kulturum, i civilizum, i qytetërum. Ti je mendje hapur, ti nuk guxon me mendu kështu. Allahu i kufshmi falë të ka urdhnu që pasuninë çka i takon me ja dhonë vajzës. Me ja dhonë vajzës pasuninë që i takon. Këtu te na cilësohet aja vajzë e cila e merr pasuninë te baba turp. E para. E dyta, aja vajzë e cila e merr pasuninë te baba, ajo mo u hallashtis me babën me vllaznillakun, mo nuk do të me ardhë këtu kurrë. U martu, shko ti atje, edhe mo s'ki çka me marrë këtu. Gabim i madh! Desh e mor pasuninë, desh s'e mor. Aja është gjoku jot, aja është mishi jot, aja është ndjenja jote, aja është kënaqësia jote, aja është lumturia jote. Ti do të thotë duhesh me çmu, me ngrit, me rujt atë, qysh i run dy sytë e ti thujnë ulemaja, qashtu me rujtën vajzën tane, motrën tane, hallën tane, trungun tane, ati, ata shka e ki të gjakut, farefisit, ha, duhesh me rujtën. Tjetra, ajo vajzë e cila e merr pasuninë, edhe nëse i ndodh shkurorëzimi, aja mo nuk ka drejt me ardhë në këtë familje. Që kjo e frigon shumë, shumë e frigon vajzën, apo motrën për me marrë pasuninë te vllaznërit. Të dashurit e mi, sot ndodhin shkurorëzimet. Muhammed Mustafaja sallallahu alaihi wasallam para 1441 vitit ka thonë Ebgadul halali inda Allahi et talaq Halali ma i urrejtur te Zoti. është shkurorëzimi. Amo hallall është, kur ti i ke shfrytëzu gjitha rrugët legjitime, alternative, për me e zgjidh problemin, mirëpo nuk ke mujtën me zgjidhën problemin, hallall është ndarja. Hallall është shkurorëzimi. Hm? Mirëpo në atë moment që aja ta merr pasuninë, mo aja e shkreta nuk lyp edhe nuk ka ku me ardhën te vllazit. Edhe unë sot një, katër vllazën nuk e marrin motrën, o dashurit e mi, nuk e marrin motrën, se u shkurorizu, s'monët me shku jeta, s'monët me shku jeta, nuk e marrin vllaznit, për çka se aja e ka marrë pasuninë. Po çfarë besimtari i Zotit je be ti? Pse bre i bje Zotit ti në sexhde bre? Pse bre i thu vetes që unë jam shqiptar bre? Po ku a bre tradit ti me fejën, me kombin, ti je sikur nata me ditën, ti hala n'foshnjore nuk je të dashurit e mi. Hm? Hala n'foshnjore nuk je. Për këtë arsye, Një çrregullim që bëhet në familje, i dyta, duke mos ia dhon hakun atë çka i takon vajzës apo motrës. O ju fetarë, o ju besimtarë, o ju vëllezër shqiptarë, në atë moment kur t'i dojsh djemtë me ia nda pasuninë edhe vajzës, Hoxhë efendi nuk po pranon me marr. S'po pranon. S'është problem. Hajde thuj, që kjo është toka jote, që kjo është pasunia jote, ty të takon që kjo. Aja nuk e pranon. Amo le ta din se ti ja ke nda, ja ke vnu pikat. Ti ja ke llogaritën pasuninë, që kjo është e jotja. Ka drejt mos me marr. Nuk është problem pse s'e merr. Amo asaj m'ja dhon ni fuqi, Një bagazh të sigurisë, asaj m'ja dhon, herdo kurdo, edhe nëse i ndodh dhe nëse nuk i ndodh, e din do thot vlerën dhe e din do thot që e ka përkrahjen e familjes dhe familja gjithmonë e ka çmuan dhe e ka nderuan. Të dashurit e mi, kur padrejtësia ndodh ndaj gjinisë femërore, këtu i madhi Allah nuk sjell bereqet në këtë familje. Dhe zaten ka thonën Muhammed Mustafaja dhe ky din islam i ndritur ka thonë, Zullumi ma i madh që mund me shkaktu njeriu dikund asht në familje. Asht në familje. Zullumi ma i madh. Nëse mundet me shkaktu dikush dikun, asht në familjen e vet. Padrejtësia më e madhe, edhe vallahi zullumi ku të shkaktohet në familje, duat, fshoma, aja ndjenja, aja, ai përjetimi i keq i saj, herdo kurdo, ty ka me t'u kthyen. Edhe nëse është ai person jo musliman, ka me t'u kthyen. Kur ka garantu Zoti për jo muslimanit nëse i ban zullum, e Zoti ka me ta kthy në atë dua, në atë formën qysh ju përgjigjet ai Zotit, ti a po mendon se nuk ka me t'u kthyen ndaj asaj gjinisë femërore që po ja bën në familje? Të dashurit e mi, zullumin nuk e shkakton sot vetëm shtresa e ulët. intelektuale. Pse dikush po e arsyeton shumë lehtë. Nuk janë të reformum, nuk janë të civilizum, nuk janë të kulturum, nuk janë qytetërum, nuk janë me vetëdije të plot. Këta janë të bo. Jo, mër të dashurit e mi. Shumicën e zullumeve ndaj gjinisë femërore janë duke e bo intelektualët. Janë duke bo këto me kravata. Janë duke bo këto me poste shka shkojnë. Shiqani sot çfarë zullumi ata ju bojnë bashkëshorteve të veta. Shumicën e zullumit e bojnë ata. Interesohuni nëpër gjykata, interesohuni nëpër polici, interesohuni nëpër qendrat e sociale. Kush ka shkurorëzime ma shumë edhe probleme ndërfamiljare, janë këta të shtresës së ngritur. Pse? Se këta i kanë bo rendet ekonomike edhe tash bojnë zullume të ndryshme. Edhe këta bojnë zullume të ndryshme. Andaj, me të drejtë, kam dëshirë ta mbroj që shtresa e ulët apo mesatare asht shumë ma e avancume në këtë drejtim, sesa një pjesë e shtresës intelektuale dhe ata që qëndrojnë mirë ekonomikisht. Të dashurit e mi, vëllezër dhe ju motra, asgjë kur fillon. Zullumi në familje. Asgjë nuk i pëlqente bashkëshortja e vet. Asgjë. Çka do që të merr veprim ajo, ky ka për ta kundërshtu. Kurrnjëherë nuk ka për ta lavdru punën e saj, veprën e saj, fjalën e saj, edukimin e saj, qëndrimin stoik të saj. Po gjithmonë ka me përdor fjalë arrogante, kundërshtuese, nënçmuese ndaj personalitetit të bashkëshortes. Kurrnjëherë nuk e lavdëron, kurrnjëherë nuk e thërret me emna të bukur, me emna ledhatus, me emna të përkrahjes, me emna të dashurisë, me emra të respektit, me emna të vlerës, me emra që unë jam rob për ty dhe ti je rob për mue. Kurrnjëherë do thotë nuk e thërret me këto emna. Ai është i pari që krijon dhunë dhe shkakton dhunë ndaj bashkëshortes së vet. Ajo është në shtëpi, ajo është në edukim, ajo është në kuzhinë, ajo është në pastrim, ajo është në hekurosje, ajo është në respekt, ajo është në pritje të musafirit, ajo është çdo kund. E ky shitet gentleman, gjithmonë është jashtë, dhe kurrnjëherë nuk e nderon, nuk e respekton dhe nuk e vlerëson veprimin e saj të hajrit. Për këtë arsye, me të drejtë ulemaja e Islamit thojnë që ky njeri nëse vepron kështu, zullumin ma të madh është duke e bërë. E zullumi nuk ka perde mes robit dhe mes Zotit, Allahu xhaleshanuhu menjëherë e pranon. Të dashurit e mi, vëllezër dhe ju motra. Pse urrehen, pse ka urrejtje sot te disa fetarë? Te disa fetarë. Pesë vakli. Po, po, pesë vakli. Ushtron dhunë fizike ndaj bashkëshortes, as ndaj hajvanatit ashtu nuk duhesh me u sjellën. A feja jote. Pse marr pse pse i bie Zotit sexhde? A mor burrë se ti na qite fytyrën e zezë. Ti po krenohesh, po shkon n'xhami, po i ban disa rite fetare. Ma mor burrë se njerëzit krejt janë tu ditën çka je tu bo ti në familjen tone. Ma mor se edhe fetar kështu, edhe zullumqar ndaj bashkëshortes e ndaj motrës, nuk shkon more burrë. Ma mor qysh ti si fetar nuk e le motrën me u martuen. Ja hoxhë efendi se e ka rrogën e mirë në bankë punon, është menaxherja kryesore e si të martuhet tani ja çon burrit e nuk ma bje mua rrogën. Ma more burrë se i madhi Allah dhul xhelal ty ka me ta kthyen këtë zullum që je t'ja bon. Ma mor burrë mos ban kështu. Po të lutna me këtë gjuhë ndoshta kaq e ulët, po shpirtërore jam tu të thonë. Ma more se të tjerët po e përqeshin burimin. Vallahi burimi është i pastër. Ky Kuran azimushan është i pastër. Ky para 1441 vitit ja ka dhonën gjitha të drejtat gjinisë femrore dhe i ka thonë ti je një melike. Ti duhesh me prit ku me ditë sa me u martu me një fetar. Se fetari ty të nderon, fetari ty të respekton, fetari ty të çmon, fetari ty nuk të sanksionon. Para 1441 viteve ka thonë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, mos i ndaloni bashkëshortët e juaja për me shku me i vizitu prindët e tyre. Sa herë që të dojnë ato, me shku me i vizitu prindërit e tyre, hala ka që te prindërit i çojnë, veç bajram për bajram. O, hoxhë, friku konë, bile mrena një muj e gjysë kenë dy bajramat. Tash pej kurban bajramit du të me prit deri në fitër bajram. Ani për se jemi në shekullin e 21, Ndoshta dikuj ju duket këto qesharake, o xheveni vallahi nuk janë tu na pyet, janë tu shku kur dojnë vetë, çka dojnë vetë. S'jam tu fol për këtë kategori. Po jam tu fol për një kategori tjetër që hala është qysh u kon para 30 vjetëv. E ky din islam, qështu qysh jam tu thonë unë, i ka thonë edhe para 60 viteve, 70 viteve, 100 viteve, i thotë sot edhe ka m'i thonë kurdo që të ka njerëzi dhe që të ka gjallëri, kështu i thotë familjarit, mos e ndalo, mos e ndalo. Të dashurit e mi. Hajde se baba është i smut. Po kam dëshirë me shku me vizitu babën se është shumë i smut. Jo se kena punë. Po po du me fol në telefon, ani fol veç një minut. Po baba paska ndrru jetë. Prit, shkojmë bashkë. S'ka pritje këtu. U vorros baba, hajde menjëherë te shpia. Fal, cilin shekull je tu jetu ti? Çfarë gjendje je? Qysh është e mundur do thot kësi trajtime me pasën? Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wa sallam thojke, Wa la tebagadu, mos urreni, wa la tehasadu, mos mbani xhelozi në mes veti, Wa kunu ibadallahi ikhwana. Të jeni rob të Zotit me hakikat të vërtet. Ha? Të jeni rob të Zotit me hakikat të vërtet. Pastaj thojke Muhammed Mustafaja sallallahu alaihi wasallam, la yuminu ahadukum. S'është besimtar, nuk e ka imanin e plot. Kush ja Rasulullah? Ai i cili në familjen e vet nuk është mirë. Ai i cili familjarët e vet, bashkëshortën, motrën, hallën, i, i trajton në këtë formë, nuk është besimtar i mirë. Ha? Nuk është besimtar i mirë. Qysh mos me urrejt? Qysh mos me urrejt? Janë një katër forma, katër pika që unë i kam shenu. E para, Pajtoni me, pajtohuni me diversitetin apo pluralizmin, pajtohuni me atë shkallën intelektuale, e ke bo përzgjedhjen, nashta nuk i përshtateni në mes veti, po e keni bo përzgjedhjen, kapnu në ato pika që jo dakortoheni në mes veti, kjo e para. Matni ato me të mirat dhe me të këqijat që i posedojnë. Mos ja humbni vetë të mirat, ajo ka shumë të mira. Po ndoshta qët punë s'e kryti mirë, ndoshta e tha një fjalë apo diçka. Po mo kqyre më këto tjerat, e di sa të mira more i ka. S'munësh me ja numru. Qitni në peshor pak, edhe këto. E treta, hulumtoni zonat e bashkëpunimit. Mos u kapni veç në ato të mospajtimit. Ju kisha lut, mbushni safat, se kemi hala edhe shumë jashtë, mbushni safat, ju lutëm, ju lutëm. Pa marrë parasysh moshën, këtu jemi krejt bashkë, krejt jemi të njëjtë. Neve kemi kulturë, respekt, e respektojmë musafirin, e respektojmë ma të vjetrin, krejt normale janë. Mirëpo, në xhami jemi të barabartë. Ashtu qysh vim, do thot me e zanën safin, ju kisha lut, plotësoni safat. E treta, hulumtoni zonat e bashkimit. Aty ku mundeni ju me gjetë njoni tjetrin. Aty, për ato gjëra diskutoni. Dhe e katërta e fundit, me ik mentalitetit të asgjësimit, të eliminimit. Ti vjen prej kësaj familje, nuk je përparimtare, nuk je kohore, nuk je në trend me kohën, nuk je kulturume, ë, pse se ky 24 orë tu kqyr televizorin, po mundohet që edhe gruja vet me i bo qato veprime që i ban aja në televizor, edhe kjo këtu. Nuk ka mundësi dashurit e mi, se edhe aja në televizor nuk i ban shpijën e vet ato veprime. Mirë po ka dalë për një interes do thotë xhepit aty. Kështu që hulumtoni këto zona për me pas një jetë të lumtur, qetë, sigurt, dashur edhe në fund. Kur të vjen dikush me kërku vajzën tënde, e thot unë jam fetar, unë i bi Zotit në sexhde. O kënaqu që ta ka kërku fetari, se ka thënë Muhammed Mustafaja, Fakhtar dhate dini, terebet jedak. Kur ajo vajza jote, kur ti motër, e përzgjedh atë fetarin, dy durt i ki të lumtura. Se ai nuk ju frigohet babës tan, apo atij apo këtij, ai ju frigohet synit të Allahut xheleshanuhu, dhe ta trajton vajzën tane, apo të trajton ty motër, Ashtu qysh ka dëshirë që dikush tjetër me ja trajtu motrën këtina. Ishalla Zoti na fal dhe na udhëzon e ishalla i madhi Allah xhaleshanuhu na bën të qetë, të dashur, human, bashkëpunues nëpër familjet e tona. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.